Po pra po, po për mua nuk është fare justifikim që ajo në polici thot babai më ka vështirësuar jetën. Se të gjithë mund të kemi njerëz që mund të na vështirësojnë jetën, po nuk shkojmë edhe ti vrasim, aq më keq babai pastaj, se është tumaç. Po. Kjo pra pse pse po thot Shabani që fillon problemi që tek mënyra se si ti përgatitesh për të përballur me shoqërinë. Një studente e Universitetit të Tiranës ka vrarë baban. A e kuptoni të bëllën anisës? Po themi që ka qenë i vajzë... Ja ta gjë pak Shabanin, se e digjoj opinionin tënë, me shumë vëmëndje. Po, Shabani? Unë nuk... Zodin Qafoku për debaton me vetë në vetë, se unë nuk thashë që duhet lëm i policë në përshpia. Thashë që aty ku ka dhunë në familje, ne kemi ngritur struktura, që ose ti çmontojmë dhe të na kursejnë e lek, ose të bëjnë punë për cilin i paguajmë, të cilët duhet të garantojnë që çdo vajzë, grua, djalë, burrë që është viktimë e dhunës në familje, duhet të marë mbrojtjen. Dhe ne kemi parë raste në media, po mendo ka shumë raste që nuk dalin në media, pa. Ku edhe pse formalisht i është dhënë urdhri mbrojtjes, megjithëse në vetvete marrja e urdhrit mbrojtjes është një kalvar burokratik, edhe në atë raste nuk është garantuar mbrojtja. Në çan ndodh? Kjo sjell sepse duhet me kuptu në total problemin. Kjo sjell që njerëzit nuk besojnë më te urdhri mbrojtjes, nuk besojnë më ke shteti, dhe këtu unë besoj që është përgjegjësi e policisë, e institucioneve lokale, që të fitojnë besimin e publikut. Ta kjo është çështja, nuk po themi që... Nuk është fare përgjegjësi e policisë. Po pse që kishte anë pa leje në shtëpia i zotria, nuk ka përgjegjësi shteti tani, më fal, po si mund të mbajë një qytetar anë pa leje në shtëpi, Roland? Po, ti... Si e siguron armë? Si do hela, po... Ku e sigurove? Ku e bleve? Si e bleve? Policia nuk e di se ka në shpinë tënde, si do hela, jo, policia nuk e di në shpinë time, po policia mund të pengoj mundësin që unë të gjeja të armën diku tjetër, se tani... Si, problemi është që ti rezaton, si do hela, me atë që të njofun, që nuk ke premisa për të pasur armë në shtëpi. Po një familje me probleme ka që të shkeme të premisa për të pasur armë në shtëpi. Nëse debatojmë kot, po shiko, tu flasim për një shtet që të di, një sekund. Dhe mos e bëri policin, ka shumë ka dhe policia, po jo për zhurë në familje, se s'ka lidhje fare, fare nuk ka lidhje. Mirë, pa problem, mund të amnistosh edhe qeverinë edhe policinë, por ki para së flasim në një shtet, që të di, që të di, mirë, policia është qeveria, që praktikisht një shtet që ka të dhëna personale për dhëmbë dhëmbal. Pra ne kemi parë vetëm nga skandali i patronazhizve, dhëmbë e dhëmbal. Kë mendoja unë? Më kupton? Pra një patronazhizë që më kishte marë mua për sipër, dinte ku isha, ku shkoja, s'kë votoja, etj. Por nuk e dika që ai zotria ka armë shtëpi. Tani, ky është normale që do ta dimë, se kanë mendjen me kriju siguri në këtë vend, se kanë mendjen për të shërbyer qytetarë, kanë mendjen si fitojnë zgjedhjet. Dhe nëse mendja është si të fitosh zgjedhjet, ai do ta di për këtë votosh, po se ke armë brenda, se rrev gruan, se vrasin njëri tjetrin, kjo me rëndësi sekondare, se qëllimi është të fitojmë pushtetin. Pra, këtu është kur gjithë burimi, gjithë vëmendja, gjithë energjitë shkojnë aty ku s'duhet shkojnë.